Teleshikues të nderuar, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni si çdo të premte në premierën e emisionit TV Arkiv sezoni 2. Do t'ju risjellim sot në vëmendje një figurë mjaft interesante të skenës muzikore shqiptare. Është Agron Berisha. Agron Berisha me stilin e tij të veçantë pushtoi skenat mbar shqiptare për shumë vite. Të cilat ai i këndoi me pasion e dashuri. Dhe jo rastësisht, Agron Berisha ishte një këngëtar i këtyre përmasave. Ai ka kënduar qysh në shkollën fillore. U rrit në një familje artistësh. Është djali i Zia Berishës, aktorit të njohur të teatrit shqiptar në Shkup, ose siç thuaj atëre teatri i kombësive në Shkup dhe për një kohë ishte dhe drejtori teatrit. Në shtëpinë e Agron Berishës recitohej, dëgjoheshin këngë, luhej në kitar. Pra kjo ishte atmosfera ku u rrit Agron Berisha. Dhe jo rastësisht ai u bë një këngëtar i madh. Ishte vetëm 16 vjeç kur bëri këngët e tij të para jo vetëm si këngëtar, por edhe si kompozitor dhe luante në kitar. Pra ishte një kantautor. Pa dyshim i pushtoi skenat në Shkup, në Prishtinë dhe në Shqipëri mbas viteve 90, ku u bë menjëherë i famshëm, sepse në festivalin e madh ai solli disa këngë të mrekullueshme, në festivalin e radiotelevizionit të Shqipërisë, por edhe në aktivitete të tjera. Bilaj jetoi një kohë në Shqipëri bashkë me bashkëshorten Naxhie Berisha, e cila ishte një zë shumë i veçantë, gjithashtu një këngëtare që këndonte erë pas ere në duet me Agronin. Besoj ju kujtohet kënga vetëm 5 minuta, që ju deshën vetëm disa minuta brenda një mbrëmjeje, kur u shfaq në festivalin e madh të Shqipërisë dhe të bëj hit, dhe ka mbetur sot e kësaj dite hit. Por odiseja e Berishajve nuk mbaron këtu. Erzana Berisha, vajza Agron Berishës, gjithashtu ishte një këngëtare e shkëlqyer në moshën e saj të re, prej vitesh nuk këndon më, por këngët e saj mbetën hit. I biri, Lindon Berisha, një tekst shkrues i talentuar, mori para 3 vjetësh pjesë po ashtu në festivalin e madh të Shqipërisë dhe konkuroi për Eurovision dhe fitoi çmimin e parë me këngën Shaj. Pra, është një disa gjenerata, familje në disa gjenerata, të cilët këndojnë dhe janë vërtet të suksesshëm. Agron Berisha nuk i ka të gjitha këngët e regjistruara. Repertori i tij është i vogël në ekran, ai që ka mbetur nëpër arkiva. Unë u diskutova kur pash që ai kishte vetëm një emision të plot këtu tek ne dhe disa këngë të rastësishme. Do me thënë, ndoshta vetë jeta e tij e shkurtër, dua t'ju kujtoj se fatkesisht Agron Berisha u nda nga jeta në moshën 47 vjeçare, bëri që ai të mbetet me një repertor të cunguar në ekranet tona me gjithë veprimtarinë e tij të gjerë. Ndoshta është i vetmi emision recitali i tij ku ai këndon disa këngë së bashku me grupin e baletit me një atmosferë shumë të bukur ku luan dhe në kitar. Ta shohim. Thank you.
shumë zemra Vet muara po shoh Dje me sot Vuajtje të njejte në çdo fëtyr Vetëm haresa Shëron çdo plak Mbi çdo vetmi Më thuaj Se kështu është dashur tjet Më thuaj Se çdo që të shmaroj Mbeta I vetëmuar në ëndrat e mia E zërin e saj E vetë gjoj Dashuria vjen dhe shkon është e ëmbël dhe e ilë se tim të dhem Por tim gjenjat mos I më shek Pa durim dhe tjetër të vjen Ndoshta me tjetër dhem Ndoshta me tjetër kem Ndoshta me tjetër vend Ndoshta me tjetër kënd Ndoshta me tjetër vend Ndoshta me tjetër kënd Më thuaj Se kështu është dashur tjetë Më thuaj Beta I vetëmuar me ëndrat e mia E zërin e sajën E vetë gjoj Diku lark Hej Dashuria vjen dhe shkon është e ëmbël dhe e idhë që tim të dhem Por tim djenjat mos I më shej Pa durim dhe tjeta të vjen Ndoshta me tjetër vend Ndoshta me tjetër kend Ndoshta me tjetër vend Ndoshta me tjetër kend Ndoshta me tjetër vend Ndoshta me tjetër kënd Ndoshta me tjetër vend Ndoshta me tjetër kënd Ndoshta me tjetër vend Ndoshta me tjetër kënd
your fair. Krenohet në pëzimin, e dile vet. Karminim të kul në fontan. Qesim do ta, lanë në der. S'më pëlqen, sjelja jote. Vetia të mungon, pranteje do të kaloj, si kur më të isha fare këtu. Nuk më pëlqen sjellja jote, fjalët e tua s'kan kuptim. Karmini yt në buzle të ri, qesim do ta lanë në der. Stili yt nuk më pëlqen, vetia të mungon. Pra te je do të kaloj, si kur më tisha fare këtu. Pegatine, under e bukur.
ti vendi se duroi. Në metro, vetë mi e mua më rudon. Treni shpejton, pikur me ri. Në të vend të tuar, s'do zemë në mund t'i kesh. Këtë qytet, me njërë të duaj. Kur të shkojnë më omë në gjimtare, pa më thu. Sjellim me taksi, me
taxi. Në letër ngelin kujtimet Me kaplojnë andrat Dhe gjoj një qeshje Në këmë Mena e ashpërje Ti pange në të ndëm Mena e uriturje Ty të sjelin me taksi Mena e ashpërje Ty pëngen në të ndëm Mena e uriturje Ty të sjelin me taksi Me taksi Thank you.
pik. Ja dhe unë në meci tëndë. Mire di se si do të jetë, si qdo verë e dhe si vjetë. Gjën dinë të huaja në shërive. I klipe dik të em në lje. Sugar baby, ja ku më ke e dashur. Të presë në plajë. Hej, hej, për brekulli. Hej, hej, kaj, maj, kaj, maj, kaj, kaj, maj, maj, frojlëm. Agron Berisha është një këngëtar me një stil jashtëzakonisht të veçantë, me një Z shumë të veçantë. Dikush e paralizonte me këngëtarin e madh me famë botërore, Joe Cocker. Dhe vërtet ai do të konkuronte shumë këngëtar botëror, nëse do t'i jepej mundësia të kalonte me veprimtarinë e tij artistike edhe në skenat botërore. Ai sillte këngët në mënyrën e vet, i kompozonte vet, i sillte në mënyrën e vet, mjaft modern për kohën. Largimi i tij i parakohshëm nga kjo jetë la një boshllëk në skenën shqiptare. Duhet të ndajemi këtu për sot për të riparë në emisionet e ardhshme të VA Arkiv sezoni 2. Faleminderit që na ndoqët deri javën e ardhshme. Ju uroj një javë të shëndetshme dhe të këndshme. Natën e mirë. Thank you.